Ta shti, unë jam 25 vjetë veqare, buri më shmartuar, i uroj fat, sa tje ku është. Sa e madhe, e arta, e fantastike. Kam dhe një nuse buri që e kam të mrekullueshme, më kam bajtur fëmijët, mi mban, mi edukon, futet nga një herë atje ku s'duhet, po s'ka gjë e falim dhe për atë. Këto nuset e burrave i bëjnë këto ndonjëherë. Po ku jemi si shemra në zemër, se s'kemi asgjë për të ndarë. S'kemi asgjë për të ndarë. S'kishim për të ndarë. Biles u po e them botërisht që atë ditë që unë e kam bërë dhe nuse, e kam veshur dhe me të bardha, ju uroj fat, i kam thënë. Sepse i thash, e kam dhënë dhe unë, okej, njerëz të dashur, unë e kam bërë nuse gruan e burrit, e kam veshur me të bardha, me që po shkonte për të firmosur me burrin tim bashkë, dhe i thash, unë të kam lënë me amanet, ke dhe një inventar, ka këtë dhe atë edhe atë. Këtu i ka problemet, këtu që lënë. Me dëftër. Edhe kjenë që kujdesi, kam thënë, se ka i qik të meta të ndjot e ka jo. Qëndroj që krehatshëm, mos ma lof, se është qik dëmbel nga natyra. Po do me thënë, qdo gjë ka shkuar shumë rehat, shumë bukur, edhe i urova fatë.